Përshëndetje. Folet në gjuhën serbe. Glagoli u srpskom jeziku. Në gjuhën serbe, forma përfaqësuese e foljeve është infinitiv. Infinitivi nuk ekziston në shqipen standarde. Foljet në gjuhën serbe përfundojnë me ti ose qi dhe kjo formë është infinitiv. Pra, kur të gjeni një folje në fjalor, do të gjeni në këtë formë. Le të mësojmë foljet. Raditi, infinitiv. Ići, infinitiv. Këtu do të mësojmë kohën e tashme. Sadašnje vreme. Koha e tashme. Në këtë grup folor, foljet zgjedhohen kështu. Raditi. Punoj. Radi. Ja radim. Unë punoj. Ti radiš. Ti punon. On radi. Ai punon. Ona radi. Ajo punon. Ono radi. Mi radimo. Ne punojmë. Vi radite. Ju punoni. Oni rade. Ata punojnë. One rade. Ato punojnë. Ona rade. Në të njëjtën mënyrë zgjedhohet. Praviti, bëj. Këtë folje mund të përkthejmë në disa mënyra. Praviti, činiti, raditi. Učiti, mësoj. Govoriti, flas. Dolaziti, vij. Odlaziti, largohem. Ulaziti, hyj. Izlaziti, dal. Slaviti, festoj. Misliti, mendoj. Tražiti, kërkoj. Polaziti, nisem. Folja videti, që është folja shoh, zgjedhohet në të njëjtën mënyrë. Por, këtu duhet ta heqim eti dhe të shtojmë i. Videti, shoh. Ja vidim. Unë shoh. Ti vidiš, ti sheh. On vidi, ai sheh. Ona vidi, ajo sheh. Ono vidi. Mi vidimo, ne shohim. Vi vidite, ju shihni. Oni vide, ata shohin. One vide, ato shohin. Ona vide. Si folja videti zgjedhohet. Živeti, jetoj. Leteti, fluturoj. Voleti, dua. Želeti, dëshiroj. Držati, mbaj. Trčati, vrapoj. Këtu kemi edhe foljet držati, që është folja mbaj, dhe trčati, që është folja vrapoj. Dhe këto folje zgjedhohen njësoj. Držati, mbaj. Trčati, vrapoj. Trčati, vrapoj. Ja trčim. Unë vrapoj. Ti trčiš, ti vrapon. On trči, ai vrapon. Ona trči, ajo vrapon. Ono trči. Mi trčimo, ne vrapojmë. Vi trčite, ju vraponi. Oni trče, ata vrapojnë. One trče, ato vrapojnë. Ona trče. Të shohim edhe një herë. Raditi, radim. Videti, vidim. Trčati, trčim. Shembujt. Ja trčim brzo. Unë vrapoj shpejt. Ti govoriš dobro srpski. Ti flet mirë sërbisht. Ona danas slavi rođendan. Sot ajo feston ditëlindjen. Mi radimo svaki dan. Ne punojmë çdo ditë. Često letite avionom. Shpesh fluturoni me avion. Oni vole životinje. Ata i duan kafshët. Dhe në fund, le të mësoni anët e horizontit. Strane sveta. Istok, lindje. Zapad, perëndim. Sever, veri. Jug, jug. Shembujt. Mi živimo na severu, dok vi živite na jugu. Ne jetojmë në veri, kurse ju jetoni në jug. Shihemi së shpejti, vidimo se uskoro.